Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi sot ka prezentuar SMS porosit të dërguar si pasti nga lideri LSDM Zoran Zaev, i cili ka kërkuar bashkëpunim. Zëdhënësi i PDSH-s Luan Tresi tha se mënyra e këtile kampanjes hidh gurin e mshef dorën është e njohur për marksistët dhe komunistët. Me këtë rast dua të nxjerr para jush fakte për lutjet, larritjet dhe lëpirjet që kryetari LSDM-s i ka bërë kryetarit të PDSH-s, tha Luan Tresi, zëdhënës i PDSH-s. Mënyrë e këtile kampanjës, hidh gurin e mshef dorën, është tipike për marksistët dhe komunistët. PDSH-ja dhe kryetari i PDSH-s refuzojnë të bëjnë marveshje nëntokësore dhe sekrete me cilën do. Ky është virtyt 20 vjeçar i PDSH-s dhe kryetarit të PDSH-s që mos të pranojnë marveshje të këtila. PDSH-ja është parti demokratike dhe punon me transparencë dhe nuk i preferon metodat e këtila të kohrave të erta të komunizmit dhe të fashizmit. Me këtë rast, duhet të nxjerrë para jush fakte për lutjet, larritjet dhe lëpirjet që kryetari LSDM-s i ka bërë kryetarit të PDSH-s. Pas tentimeve të pasuksesshme të disa shqiptarëve kasnes të LSDM-s, kryetari i LSDM-s Zoran Zaev filloi të bëjë kryetarit të PDSH-s telefonata dhe të dërgoi 10 SMS porosi në mëngjes, brenda ditës dhe pas mesnatë. Njëra nga porositë më poshtme të dërguara nga lideri LSDM-s, ndërsa të publikuara nga PDSH-ja thuhet: "Kryetar, ju lutem të dëgjohemi, të paktën një takim, ju falemnderit Zoran Zaev. VMRO DPMNE në tetovë duke bashkëbiseduar me BDI-n, a ne mundemi edhe praktikisht të tregojmë se kush jemi në tetovë? Personalisht do të votoj unë në tetovë dhe se do të marr pjesë në kampanjën e Sadis dhe PDSH-s në tetovë dhe e di se jo vetëm maqedonasit e LSDM-s, por të gjithë maqedonasit në tetovë. Si të vendosni do të ketë mirë kuptim, politik është, zoti qoftë me ne, qoftë letë dhe për ju edhe për ne, Zoran Zaev." Ndërsa lideri PDSH-s Mendu Thaçi ka thënë se këto janë sulme të LSDM-s për t'u nështruar. Kjo është vetëm një sqarim para opinionit edhe sidomos para shqiptarve, pse ky sulm kaq i ashpër dhe i fliqur i LSDM-s ndaj meje, që mundohen edhe babën të më rrotullojnë në varë, është se unë nuk pranoj as me ata as me të tjerët që të punoj në raportet vazalitetit. Kjo është vetëm një sqarim, nuk ka të bëjë me kurfarë denoncim.